Të tjera detaje mbi vetvrasjen e Ilvi Metës në komisariatin e policisë Kavajës. Komiteti Shqiptar i Helsinkit zbulon se njëri nga policët e turnit i la shënim kolegu të ti që të kishte kujdes se 31 vjeçari mund të kryente vetvrasje. Dy turistë polak humbin jetën në një aksident rrugor të ndodhur në aksin Shkodër-Lezhë pasi motori i tyre u përplas me një makinë të drejtuar nga një 27 vjeçar i cili dyshohet se ka bërë një manovër të gabuar. Kryeministri Edi Rama thot se integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është pengi një bllokimi mes dy vendeve. Kreu i qeverisë tha se Ballkani Perëndimor duhet të mësojë nga lufta në Ukrainë dhe të forcojë bashkëpunimin dhe paqen. Ishë Kryeministri Berisha deklaron se për negociatat për presidentin do të vendosë këshilli kombëtar. Damian Gjiknuri thot se socialistët nuk presin ultimatume nga opozita, ndërsa nuk përjashton emrin e ishë Kryeministrit Nano. Mungesa e studentëve në deg të caktuara në universitetet detyron Ministrinë e Arsimit të aplikoj skemën e joshjes për maturantët duke ofruar heqjen e tarifave dhe bursa. Të vëklan mëson se janë 8 deg që do të klasifikohen me interes kombëtar. Roma dhe Feyenoord do të përballen në finalen e Conference Ligës që do të mbahet në Tiranë më 25 maj. Stadiumi Arena Kombëtare do të presë këtë ndeshje historike që është e para e garës më të re për klubet europiane. Përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30 minuta, do të shohim bashkë zhvillimet kryesore të ditës. Dalin të tjera detaje nga vetvrasja Ilvi Metës në komisariatin e Kavajës. Është Komiteti Shqiptar i Helsinkit i cili ka zbuluar se njëri nga policët e turnit i kishte lënë shënim kolegut të tij që të kishte kujdes se 31 vjeçari mund të kryente vetvrasje. I kushtohet vëmendje veçantë të arrestuarit Ilvi Meta pasi ky i fundit mund të tentojë vetvrasjen. Ky ishte porosia që sipas Komitetit Shqiptar të Helsinkit la përgjegjësi i turnit të dhomave të sigurisë në komisariatin e Kavajës Petrit Berhamaj përpara se të dorëzonte detyrën atë ditë. Shënimi i bërë nga nën komisari tashmë i arrestuar për shpërdorim detyre është bërë në orën 19:00. Por në gjetjet e vëzhguesve të komitetit evidentohet se orari kur është lënë shënimi ka mos përputhje me atë kur mjeku qyri nga afër trupin e pajetë të ndjerit. Vëzhguesit e KSH-s raportojnë se ky shënim ka mos përputhje me shënimin që mjeku OH ka bërë në librin e vizitave mjekësore numër 63, duke shënuar orën 18:00 të datës 4 maj si orën e konstatimit të trupit të pajetë të ndjerit. Kjo mos përputhje e bën të paqartë momentin kur punonjësit kanë konstatuar ngjarjen. Por veç kërkesës për vëmendje, polici i turnit nuk ka lënë shënime të tjera mbi arsyet se pse 31 vjeçari mund të kryente vetvrasje. Hetimet e kryera deri tani nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore dhe Prokuroria kanë dalë në përfundimin se Ilvi Meta i dha fund jetës duke u vetvarur me lidhsen e kapuçit sportiv në këtë qeli që shihni në këto pamje filmike. Ai e kishte lidhur lidhsen në këto hekura. Burime nga grupi hetimor sqaruan se ai kishte hematoma në trup, të cilat sipas mjekëve ligjor janë shkaktuar nga mbytja dhe komplikacionet e krijuara nga bllokimi i frymarrjes. Për ngjarjen e rënd AMP vuri në prangat tre punonjës policie, të cilët para ditën e së shtunës do dalin para gjykatës së Kavajës. Për efektivët prokuroria ka kërkuar masën e sigurisë, arrest me burg për akuzën e shpërdorimit të detyrës, pasi edhe nga hetimet e kryera, këta punonjës me veprime dhe mosveprimet e tyre nuk kanë marrë masa për parandalimin e ngjarjes së rënd. Një aksident i rënd ndodhi sot në mesditë në aksin rrugor Shkodër-Lezhë. Dy turist polak, të cilët udhëtonin me një motor, kanë humbur jetën pasi u goditën nga një automjet. Dy turist polak humbën jetën në një aksident mesditën e kësaj të premteje në aksin Shkodër-Lezhë. Valdemar Makovska dhe Marta Makovska po udhëtonin me këtë motor kur janë përplasur me një automjet tip Golf që drejtohej nga 27 vjeçari David Gjonaj. Fillimisht turistët u dërguan në spitalin e Shkodrës, por për shkak të plagëve të marra nuk mundën të mbijetonin përplasjes, që siç shihet ka qenë fort. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se ka dyshime, se shkak i aksidentit është bërë një manovër e gabuar e automjetit tip Golf, që i ka prerë rrugën motorit me të cilin lëviznin dy turistët.
Shoferi i makinës, 27-vjeçari David Gjonaj, është shoqëruar në polici, ndërsa nga testi i kryer në vendin e ngjarjes, ka rezultuar se nuk ishte konsumuar alkol. Spak po mbledh dëshmi të reja sa i përket dosjes hetimore për çështjen e inceneratorëve. Ndërkohë, gjykata e posaçme e apelit ka rrëzuar kërkesën e ish-ministrit Lefter Koka për të hequr sekuestrën e një pjese të pasurive. Prokuroria e posaçme ka marrë dëshmi të reja për hetimet që po kryen për inceneratorët dhe është përqendruar te faturat e lëshuara nga kompanitë fiktive. Burimet të televizionit Klan thanë se në SPAK janë pyetur përfaqësues të kompanive që kanë lëshuar faturat për punimet në inceneratorin e Elbasanit. Të dhënat e kërkuara lidhen me mënyrën se si kanë funksionuar këto kompani dhe njohjet me ish-ministrin Koka apo persona të tjerë të përfshirë në hetimet e prokurorisë. Teksa verifikimet dhe marrja e dëshmive vijon edhe për rastin e Fierit, dosja e inceneratorëve është kthyer edhe në një betejë për pasuritë. Një kërkesë e ish-ministrit Lefter Koka për heqjen e sekuestrës së një ndërtese në zonën e Vogës në Durrës u rrëzua nga gjykata e apelit këtë të premte. Kujtojmë se në funksion të hetimeve për inceneratorët, ish-ministrit janë bllokuar 4 prona dhe një kantin vere në Rashbull. Koka është nën hetim për korrupsion e pastrim parash për abuzim me koncensionet e inceneratorëve dhe vijon të qëndroj në masën e sigurisë arrest në Burg. Në 14 maj, ish-vartësi i Kokës, Alqi Blako, do të dalë para gjykatës së apelit me kërkesën për të hetuar në liri. Edhe ish-deputeti akuzohet për korrupsion dhe në sekuestro i është vënë një apartament në Tiranë. Sipas raportit të Instat, në 2021 janë regjistruar 32.000 vepra penale. Dhuna në familje, vrasje me dashje, apo edhe aksidentet janë disa nga veprat penale, ndërkohë që janë rritur dhe shifrat e personave të cilët vuajnë dënimin në burg. 2021-shi ka shënuar rritje me 7.5% të veprave penale të kryera nga shqiptarët. Sipas Institutit të Statistikave, në vitin që lan pas janë kryer 35.175 vepra penale, përkundrejt 32.736 veprave penale të kryera në vitin 2020. E ndërsa numri i veprave penale është rritur, numri i autorëve që kanë kryer këto vepra ka rënë me 4% krahasuar me një vit më parë, duke rritur kështu raportin e veprave penale të kryera për një individ. Në raport me popullsinë në vitin 2021 për llogaritë 125.1 vepra penale për 10.000 banor nga 115.4 që ishin në vitin 2020. Dhuna në familje, krimet në fushën e drogës, shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor, vrasjet me dashje, mashtrimet dhe vjedhjet duke shpërdoruar detyrën janë rritur krahasuar me vitin 2020. Grupmosha 30-44 vjeç zë peshën më të madhe të personave që kanë kryer vepra penale. Në vitin 2021, numri të burgosurve në institucionet e ekzekutimit të vendimeve penale është 4956 persona, 7.4% më shumë se në vitin 2020. Grupmosha 21-29 vjeç ka normën më të lartë të burgosurve në raport me popullsinë. Kryeministri Edi Rama thotë se integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është peng i një bllokimi mes dy vendeve. Rama thotë se Ballkani Perëndimor duhet të mësojë nga lufta në Ukrainë dhe të forcojë bashkëpunimin dhe paqen. Lufta në Ukrainë për kryeministrin shqiptar duhet i shërbejë rajonit Ballkanit si shembulli që duhet penguar të përsëritet. E kjo për Edi Rama mundsohet duke rritur bashkëpunimin rajonal, qëndrim që e përsëriti dhe në truezën e sotme të mbledhur në Tiranë të kryeparlamentarëve të vendeve anëtare të nismës Adriatico-Joniane. Është një mësim i jashtëzakonshëm për të gjithë ne të vazhdojmë dhe të ecim në rrugën e forcimit të paqes, forcimit të bashkëpunimit për të shmangur në gjitha mënyrat rënjen në kurthet e së shkuarës. Nuk ka asnjë të mirë për ne nëse nxisim dasit, nëse ushqejmë tensionet apo krijojmë shqetësime. Asgjë. Na duhet të punojmë së bashku, fqinjët nuk i zgjedh. Edhe pse ironizon te zjatja në procesit e antarësimit të vendeve të rajonit në Bashkimin Evropian, kryeministri bëhet më serioz kur riperforcon qëndrimin e mbajtur nga të gjithë qeveritë shqiptare në 30 vite, atë se Europa është i vetmi destinacion që synon Shqipëria. Është nga ato lloj situatash që vetëm Bashkimi Evropian mund ta krijojë dhe nuk ka libër, nuk ka papërvojë apo ndonjë shpjegim të matur si mund të trajtohet. Si mund të mbetet shpengi një mosmarrveshje midis dy subjekteve a vendeve të tjera? Na duhet të mos humbim durimin. Për disa që janë më të mëdhenj dhe më të pasur, Europa është një bankomat. Për ne jo, për ne mbetet një vend paqe dhe sigurie dhe jo vetëm kaq, por Europa është për ne zgjedhja jonë e parë në vullnetin e lirë në histori. Prej qershorit të vitit shkuar, Shqipëria mban presidencën e radhës një vjeçare të nismës Adriatico-Joniane.
Ishë Kryeministri Sali Berisha deklaroi se vendimin për pjesëmarrjen e Partisë Demokratike në negociatat për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës do ta marrë Këshilli Kombëtar, duke injoruar nga ana tjetër nismën e Enkel Edali Beajt. Berisha ka kërkuar gjithashtu shkarkimin e ministrit Çuçi në lidhje me vetvrasjen e 31 vjeçarit në komisariatin e Kavajës. Vendimin për përfshirjen ose jo të Partisë Demokratike në negociatat për presidentin e ri do ta marrë Këshilli Kombëtar që mbledhet në orën 18 të pasdites. Ish-kryeministri Berisha i përgjigjet në këtë mënyrë Enkel Edali Beajt, të cilin jo vetëm nuk e njeh si kryetar grupi pas shkarkimit nga Kuvendi Kombëtar, por shkon edhe më tej duke e cilësuar ministrët e Edi Ramës. Këshilli Kombëtar mblidhet sot për të përcaktuar qëndrimin e Partisë Demokratike për të marrë vendimin politik. Edi Rama do të haset me opozitën e vërtet. Ka marrë pengë Enkel Edali Beajt, e trajton si një ministër të qeverisë së tij dhe prandaj zgjedh negocioj vetëm me të. Sa se nuk tërhiqet nga kandidimi në garën për kreun e ri të Partisë Demokratike, qoftë edhe i vetëm, duke u shprehur se do të jetë lider i zgjedhur me referendum. Kam plotësuar dokumentat, do t'i dorëzoj, unë do të jem një lider referendar i zgjedhur me referendum popullor. Nuk jam unë Edi Rama që shpik rival. Kush të doj, urdhro, ka një komision të përcaktojë çdo rregull. Nuk duan. Atëherë mbetet referendumi. Garantoi se në Partinë Demokratike do të jepet fund emërimeve për drejtuesit e lartë të kësaj force politike, përfshi edhe ato të kryetarit të Këshillit, ku me semrave që kanë shprehur ambicien, është edhe Edi Paloka që e ka drejtuar më herët këtë forum. Vot e fshet me dy kandidatura, nuk ka asnjë lloj lvizje më nga ky parim. Po të rinjëri e tha morë, ka thonë publikisht Edi Paloka do kandidoj. Rikthimin në Partinë Demokratike të Topallit, Imamit, Hajdarit e Murrizit, i cilësoi vendime të vonuara. Ai kthim, jo që ishte i merituar, por ishte i vonuar. Në daljen e prijavshme për mediat, Berisha kërkoi edhe dorëheqjen e ministrit të brendshëm Bledi Çuçi, duke ftuar institucionet ndërkombëtare të hetojnë lidhur me vrasjen e 31 vjeçarit Ilvi Meta, si dhe raste të ngjashme të ndodhura në komisariatet e policive. Kërkoi dorëheqjen menjëherë shpejt ministrit Çuçi. I bëj thirrje Komisionit të Drejtave të Njeriut të Organizatës Kombeve të Bashkuara, Komitetit Antitortur të Këshillit të Europës, me urgjencë dhe procedurë të shpejtuar, të ushtrojnë çdo kontroll të duhur mbi institucionet e vuajtjes dënimit dhe organet e policisë në mënyrë që të marrin fund dramat e tmerrshme njerëzore në birucat e këtyre komisariateve. Berisha tha se do t'i propozoj Komisionit të Rithemelimit, që nesër në orën 8 pranë të gjitha komisariateve të policive të ndizen qërin në një protest të heshtur paqësore, me moton stop vrasjes në komisariate. Partia Socialiste thotë se nuk pret ultimatume nga opozita për çështjen e presidentit. Damian Gjiknuri nuk përjashton emrin e ish kryeministrit Fatos Nano. Nuk është kategorik si kryeministri kur flet për procesin e negociatave me Partinë Demokratike për zgjedhjen e presidentit të ri, por sekretari i përgjithshëm i socialistëve Damian Gjiknuri është i hapur për të diskutuar dhe mbi një propozim të ardhur nga Komisioni i Rithemelimit, i drejtuar nga Sali Berisha, me kushtin që ai të visi emër në tryezën e dialogut nga kryetari i grupit parlamentar demokrat. Mund të vinë ata me propozime që mund të reflektojnë dhe opinionin e atyre që mund të mos jenë grupi i Partisë Demokratike apo janë një fraksion brenda tyre. Pra nuk kam ndonjë paragjykim në lidhje me këtë gjë. Unë nuk thash do të unë me Berishën. Deklaratat e bëra nga zëdhënësja e Partisë Demokratike Garo, ku u vijeshin kushte për të bërë pjesë e procesit, vetëm nëse presidentin e ri e zgjedh opozita, Gjiknuri është për fill. Ultimatumi është një metodë, një diplomaci megafoni që ne nuk e njohim, dhe aq më tepër që vijnë nga persona të cilët nuk është se janë të qartë se çfarë përfaqësojnë. Gjiknuri profilizon pak a shumë identikitin e presidentit të ri bazuar më së shumti tek një antipod i Ilir Metës. Nuk do të thotë mos ketë qenë politikanës, duhet ta përjashtoj këtë. Pa interesa të çastit politik, pa plane politike që mos ta kontaminojë zyrën e presidentit me agendat e tij politike, siç ishte rasti i Ilir Metës. Shumë nga kriteret që ai renditi përmbush lideri historik i të majtës Fatos Nano, i cili prej vitesh ushqen ambicien për të bërë president. Por gjithsesi, Gjiknuri nuk pranon të zbuloj shumë, nëse dhe ai është një kandidat potencial që diskutohet në gjirin e Selisë Rozë. Identifikimi i emrave në këtë fazë do të ishte një gabim dhe do të krijonte një lloj pritshmërie të rreme për publikun. Por mendoj që asnjë nuk është përjashtuar, përfshirë dhe emrin fjalë patjetër. Sekretari i përgjithshëm i socialistëve u ndal në bashkëbisedimin me gazetarët dhe tek agjenda asamblesë kombëtare që do të mbahet të shtunën, kur do të hapet gara për zgjedhjen e 61 kryetarëve të partisë në çdo degë.
Për kryeqytetin, kriteret që do të miratohen javën e ardhshme do të jenë të ndryshme nga ato për 60 kryetaret e tjerë, pasi këtu mund të jenë në gardhë dhe ministra, kryetar bashkie apo drejtues të kryesisë. Kryeministri Edi Rama në konferencën e zhvilluar së bashku me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Gent Seko u ka bërë thirrje bankave të nivelit të dytë të bashkohen në revolucionin digjital duke eliminuar pagesat fizike të komisioneve nga qytetarë. Edhe pse 95% e shërbimeve publike prej 1 majit merren online, për shumë prej tyre qytetarët janë të varur nga bankat e nivelit të dytë, ku duhet të drejtohen fizikisht për të bërë pagesat e tarifave. Kjo për kryeministrin është nonsens, që ndërkohë që administrata modernizon teknologjinë, sistemi bankar bëhet bllokues. Të thjeshtojmë procedura, të bëjmë maksimumin që jeta e qytetarëve dhe e bizneseve në marrëdhënie me bankat të lehtësohet maksimalisht. Dhe ky është transformim që nuk është më koha ta diskutojmë, është koha ta bëjmë. Rama ngres si shqetësim dhe komisionet e larta bankare. Tani unë e di që bankat përfitimin nuk njohin nën e babë, po jo deri këtu tani. Vet guvernatori dhe kreu i shoqatës së bankave pranojnë problematikën dhe premtojnë bashkëpunim. Koordinimi ynë me platformën e Albania duhet jetë sa më perfekt, në mënyrë që shërbimet janë sa më të shpejta. Besoj ju jeni të vetëdijshëm për këtë. Për sa i përket kostove, dhe këtu ne jemi të gatshëm që të ulim kostot minimum dhe të jemi pothuajse në kosto. Kryeministri e sheh përdorimin e teknologjisë si mjetin më të mirë për të luftuar korrupsionin dhe lajmëron se shumë shpejt do të bëhet publik rezultati një hetimi të brendshëm për abuzime në postën shqiptare. Njësia jonë antikorrupsion po heton mbi disa raste dhe shumë shpejt besoj do kemi rezultate për të quar paradrejtësisë strukturat brenda sistemit të cilat operojnë në mënyrë kriminale. Ministria e Financave, Banka e Shqipërisë si dhe përfaqësues të bankave të nivelit të dytë kanë ngritur një grup pune për të hequr përmes përfshirjes së teknologjisë, burokracisë dhe zvarritjet në sportelet e bankave. Mungesa e studentëve në degë të caktuara në universitete ka bërë që Ministria e Arsimit të aplikojë skemën e joshjes për maturantët duke ofruar heqje të tarifave apo edhe bursa. Televizioni Klan mëson se janë 8 degë në universitete që pritet të klasifikohen me interes kombëtar. 8 janë degët të cilat pritet të klasifikohen me interes kombëtar dhe të mbështeten nga vetë fakultetet, por edhe nga Ministria e Arsimit. Burime për televizionin Klan bën me dije se 3 prej degëve janë në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, Matematika, Fizika dhe Kimia, të cilat të rrezikonin që të mbylleshin për shkak të numrit të ulët të studentëve dhe mosdaljen e mësuesve në këto degë. Ndërsa 4 degët e tjera janë në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Rektori i këtij universiteti konfirmoi për televizionin Klan se po pritet miratimi i kërkesës që 4 degët zootehnika, agronomia, peshkimi dhe inxhinieri pyjesh të zerohen nga tarifa e studimit. Nga 40 studentë që pranohen në degën e peshkimit dhe akukulturës, këtë vit nuk u regjistrua asnjë student. Edhe studentët që zgjedhin degën e mësuesisë pritet të përfitojnë nga programet mbështetëse përmes bursës apo përgjysmim tarife. Vetë fakultetet kanë nisur shkresën me degët që duhet të mbështeten në rektorat, e kjo e fundit në Ministrinë e Arsimit, ku është ngritur edhe grupi i punës. Për studentët që do trajtohen me bursë, pritet që kërkesa të miratohet nga Ministria e Financave. Teksa, Kryeministri i Kosovës ka nisur një vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Opozita i kërkon që ai të raportojë në kuvend se çfarë është diskutuar mes tij dhe presidentit serb Aleksandar Vučić në Berlin. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka udhëtuar për një vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kurti në SBA do të takohet me përfaqësuesit e korporatës së sfidave të mijëvjeçarit dhe zyrtar të tjerë amerikan. Analisti dhe profesori gazetaris Raman Paçarizi shpreson se në SBA Kurti do të rishqyrtojë pozicionin qarshi gazetësit amerikan në mënyrë që Kosova të përforcojë pozicionin e saj për të qenë pjesë e sferës së interesit amerikan. Ndërsa vizitën e Kurtit në Berlin dhe takimin me Vučićin e vlerëson me nota pozitive. Është pozitive në kuptim të mosheqjes dorë nga dialogu, sepse është e vetmja zgjidhje në këtë situatë, në këtë kohë,
të ndryshimeve geopolitike, të rirështimeve, të pozicionimeve, në mënyrë që Kosova të mos e humb hapi. Partit opozitare PDK e AAK kërkojnë nga kryeministri raportim në kuvent për atë se çfarë është diskutuar në takim me Vučićin. Ka një dialog që ka pasur në renditje në prioritet 7 në 8 në tashni, po shihet çfarë që ka dalë në renditjet e parë. Kosovës i duhet një dialog përmbyllës me njohje reciproke dhe pa ato që të themi takime vetëm kuartozie. Pas takimit në Berlin, ndërmjetësi bisedimeve Miroslav Lajçak ka paralajmëruar një takim të radhës Kurti Vučić në Bruxelles. Kanë rinisur evakuimet e civilve në uzinën Azovstal pas disa ditësh ndërprerje për shkak të përpjekjeve nga ana ushtrisë ruse për të marrë në kontroll qytetin e Mariupolit. Moska nga ana tjetër mohon në mënyrë kategorike sulmet në uzinë. Në uzinën Azovstal, bastioni fundit i Ukrainasve në Mariupolin e pushtuar nga rusët, rinisën të tëpremte përpjeket për evakuimin e mbi 200 civilve të mbetur në vend strehime të nëndeshme. Operacionet po mbikëqyren nga përfaqësuesit e Kombeve të Bashkuara, të cilët ndihmuan fundjavën e kaluar dhe në fillim të kësaj jave në largimin nga këto vend strehime të mbi 300 civilve të tjerë. Shumica e tyre janë dërguar në Zaporizhzhen e kontrolluar nga Ukrainasit, ndërsa një pjesë tjetër në territorin rus. Evakuimi u ndërpret ditët e fundit pasi komandantët e njësisë Azov që po strehohet po ashtu në të njëjtat vend strehime, thanë se rusët ndërmorën një operacion të përgjakshëm për të marrë kontrollin e gjithë territorit të uzinës, por pavarësisht se luftimet i dëshmojnë pamjet filmike, zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov mohoi kategorikisht këto pretendime. Më 21 prill, kur shpalli marrjen e Mariupolit, presidenti rus Vladimir Putin urdhëroi ndalimin e çdo operacioni në uzinë, ndërsa tha se mbi 1000 militantët sipas tij neonazist të Azovit nuk duhet të dalin të gjallë prej andej nëse nuk dorëzohen. Shtimi i sa më shumë disiplinave sportive për studentët ka qenë në fokus të një takimi që ka mbajtur kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj me presidentin e Federatës Botërore të Sportit Universitar. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj në takimin me presidentin e Federatës Botërore të Sportit Universitar Leon Zeder theksoi rëndësinë që ka aktivizimi i studentëve në sport. Një student apo një nxënës i mirë nuk është vetëm ai që është me 10-a, po ai që ditëluan në një skuadër, ai që aktivizohet në një disiplinë, në një sport, edhe ai që kupton se jeta ka dhe humbje dhe fitore. Dhe kush e gjen mesatarën e artë mes humbjeve dhe fitoreve, është ai që bëhet një qytetar i mirë. Veliaj shtoi se puna në skuadër është cilësi dhe fëmijët duhet të rriten me këtë frymë bashkëpunimi. Kemi një fillim të mirë, po është vetëm gjysma e punës. Gjysma tjetër është të shkojmë sa më shumë disiplina që përfshihen në federatën tonë të sportit universitar. Vetëm atëherë ne mund të japim një diplomë universitare që vetëm certifikon dijet shkencore që ka marrë një student, po certifikon pak edhe karakterin e vet. Presidenti i Federatës Botërore të Sportit Universitar tha se është shumë e rëndësishme që edukimi të kombinohet me kulturën e sportit. Dhe këtu e mbyllim këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.